qeverisë së Republikës së Shqipërisë, ose gjdo personi të lidhur me qeverin e Shqipërisë, përfshi, por jo vetëm, Kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, të hetohen gjdo pages dhurat që është dhën Charles Gonigalë, nga agroneza neza, që paracite i si këshiltar për sigurin i Edi Ramës, Dorian Dutka, si plot fuqishëm këshiltar i plot fuqishëm i Edi Ramës. Një uri e shtetet bashkura më falë, vurin heti me Edi dhe këshiltar të ti. Qëfar është zbuluar? Ndërko, ndërko, është zbulur se Edi Rama në përmjet, agronezë, në përmjet agronezës i ka dorzuar Charles Gonigal 225.000 dolar në një dorë. 80.000 dolar në një dorë tjetër si pas medjave. Dorë janë duçka që ta dini ju, si pas FBI-t, që nërë në paradhomë në kryeministrit, a i përdorë e-mailin dhe adresen qeveritare. Edi Rama përdori i oficerin e siguri, ish, ish oficerin e policisë sekretër shqiptare kundër opozitës, dhe përhetime kundër opozitës në New York. Dokumentat e, e Ministrisë dhe Isis faktojnë se nga zyra e kryeministrit, nga zyra e kryeministrit, agronezës ju dhanë të dhana konkrete për qëtëtarë Amerikanë që lobonin për opozitën. Edi Rama, ka diskutuar me me Gonigall për investime rusë në Shqipëri. Kur unë e denoncova në parlament këtë lidhje rusët e dirams, këtë lidhje me një aset të rezikshëm, e dirama regojë si vionë. Jam krenar me misin me te që unë kam. E vërteta është, se goni gali, u thirë këtu pikrisht nga rama për interesat ruse që a i përfaqëson të fshetas nga venditit.